Separi fabrika në fjalë, nuk është një fabrikë që është ndërtuar sot që ra pandemia, është një fabrikë e cila ka një traditë shumë vjeçare, një kompani me një traditë shumë vjeçare, në mos gabohem, e themeluar që është vitin 1700. E ca, në mos gabohem. Së dyti flasim për prodhim produktesh speciale farmaceutike ku hyn vaksina e gripit, vaksina e hepatitit, vaksina të tjera dhe të tjera produkte. Dhe së treti, mos mendoni që historia do të mbyllet kaq kollaj, sepse ka sipas gjitha gjasave, vaksina anti-covid do të jetë vaksinë që do të bëhet rregullisht si një vaksinë gripi. Nuk do më dhënë, është një soj si të bësh vaksinë e gripit. Dhe nga ana tjetër, nuk besoj se tani do fillojnë të ankoheni që na duhet fabrika, se e para fabrikën nuk do e paguon ju, pra nuk do t'ju rëndoj në buxhetet tuaja. E dyta, prodhimet e kësaj fabrike janë prodhimet cilat lehtësisht mund të eksportohen, janë prodhimet rralla që mund të eksportohen dhe pa tjetër që mbulojnë dhe nevoja tregut vëndas dhe sigurisht që në gjithë këtë proces fiton Shqipëria, fiton shëndetësia jonë dhe fitoni dhe ju dhe gjithë bashkë me ju dhe me mua. Kështu që këtë merak mos e kini. Nga ana tjetër, për ta bërë qartë llogarinë, ne kemi të siguruar 2.640.000 vaksina. Por këto nuk mjaftojnë për të mbyllur gjithë procesin deri pranverën e ardhshme, sepse faktikisht ne na duhet që të plotësojmë edhe me 1.8 milion tjera për të realizuar dy dozat për të gjithë ata që duhen vaksinuar teorikisht. Pastaj sigurisht një pjesë nuk ka dëshirë ta bëj vaksinën, është okay, nuk ka problem, vaksina nuk është me detyrim. Dhe siç thash, ky është proces. Ne nuk e dimë se si do të jetë e ardhmja, por sipas gjitha gjasave vaksina anti-covid do të vijë një moment që do të jetë vaksinë si vaksinat e tjera anti-gripale që i përdorin njerëzit, shtresat më të prekshme, më vulnerabël apo ata me sëmundje kronike apo të tjera të tjera. A i gena korbi a BC? Se, nuk e në gjurë. Kërkohet çështje fantazie. Grumbullimi sipas ligjit është i kufizuar, por nëse këtu jeni 10 dhe nëse 10 20 metra me tutje janë 10 tjerë, kjo nuk përbën shkelje ligjit, kjo përbën thjesht një aftësi krijuese për të mundësuar që në shesht jenë më shumë se sa 10 veta, po ndërkohë mos ketë grumbullim më të masë 10 veta.